Pas një natë e bombardime, shtrupat ruse kanë hyrë në qytetin e dytë më të mafë të Ukrajinës në Khariv, a fër kufirit verilindor me Rusin. Guvernatori rajonal Oleg Sinagubov, u tha banorve të qëndronin brënda duke thënë se forcat Ukrajina se pëluftonin me trupat ruse në qytet. Forcat ruse thanë gjithashtu të djelen në mëngjes se kishin rrethuar qytetin ju Gorë Kerson dhe qytetin ju Glindor të Berdianskit. Në ditën e 4 të pushtimit, forcat ruse goditën disa qytete gjatë natës, Në qytetin Vasil Kiv në periferi të Kjevit, bombardimi i vuri flakën një depoj e nafte. Shërbimi shtetërori komunikimeve në Ukrajin bërit të ditur se një tupacion gazi naturor u hodhë gjithashtu në erë në Kariv, në qytetin e dytë më të madhë të vendit. Ndërkoj një ndërtes banimin në të kache në qytetin Lindor u godit gjithashtu nga artilleria ruse. Një person unë jetën dhe 80 të djetët tjeru dhe të ruan të shpëtoeshin, shumica e banorve të ndërtesës ishin strehuar në bodrum.